Kryetari i Odës Ekonomike të Kosovës, Berat Rukiqi, tha se klimën e të bërit biznesi kam vlerësuar në 4 sektor, tregti, prodhim, ndërtimtari dhe shërbime. Nëse e shohim analizën për 3 muajin e dytë vitit 2020, e shohim që është një ndërgjendje më të pakënaqshme të biznesit që nga koha kur ne e masim këtë dhe sigurisht që nga pas lufta. Nëse krahasojmë këtë me 3 muajin e parë të vitit, është dikon një situatë apo një pakënaqësi 47% më e lartë se në 3 muajin e parë. Gjithashtu, nëse shkojmë tutje dhe i shohim pritjet për konsum të bizneseve, që zakonisht flasin për një periudhë 3 muajore apo në periudhën e vijim, vetëm 35% e kompanive presin rritet numrit e vendorëve, ndërsa pjesa tjetër, do të thonë që është pjesa dërmuese, nuk kanë pritjet e tilla, do të thonë 52% e kompanive nuk presin me rrit punësimin. Rukiqi vuri në dukje dhe pasojat e pandemisë në funksionimin e bizneseve. Zakonisht kemi pas konfidencë tërë kur kanë qenë këto krizat politike, kriza pandemisë kanë diku që indikatori konfidencës tjetë dikon në rënje, minus 44.7% Pra, jem duke folë për 80% bizneseve që e vlerësojnë gjendjen e tyre të pakënaqshme dhe mbi një pjesë, me një pjesë, dhe më thonë, dërmuese që tregon që konfidenca e bizneseve ka një rënje të madhe. Kryetari i Odës Ekonomike të Kosovës foli edhe për miratimin e pakos së rimëkëmbjes ekonomike. Të propozojmë edhe subvencionimin e normave dhe interesit për bizneset, një pjesë të tyre, të futet brenda këtij ligji për shkak se normat e interesit apo pagesat mujore që i kanë bizneset, pavarësisht që i kanë riprogramu kredit, është diçka që po shëndrohet bartë të papërballueshme, sidomos për bizneset cilat kanë vlerat e mëdha të kredimarjes. Kryetari i Odës Ekonomike të Kosovës, Berat Rukiqi, tha se ka një rritje jo shumë normale të depozitave në banka në kohën kur kemi rënje të konsumit.